Chicho. No sé qué es. Thank you.
paciencia. Thank you.
vediamo adesso i risultati per Bese. Stanno qua, per me tramo ecco. Vamos.
through did that yesterday. So? I see it, brother. Este passo e essa vida fria, pô. Thank you.
Ecco fuori, sicurezza. Bravo, gol. Bravo, fuori, vai Mille. Ya abbiamo la mano. Guarda, copri. Yeah.
Niko Šuter, Gomez Antoni, to ona po kojima sam rekao, 100% pošao nije. Meni da je 85 osjećaj bilo pošao ona. Bilja je klopio kad je pozitna, šut posljedno, fitil. Ču ja kupa da bolji što drugi, kupa da bolji što drugi, kupa da bolji što drugi, kupa Thank you.
prodani, odhađa. Što nam? I duhajte, ja se što nam, a te... Lejtari me nuk me shremdje dhe lejtari të përkës të gjindin të përkës. Kuj të topi. Skash? Topi me duat lejtari dhe të gjindin. Kombinimi sukseshëm i Zatriqit me Shashirin. Lejtari me numër 8, e që përkën dy gjuajtje, njera ishte pa sukseshme të shohim zezdo të dhe me gjuajtjen e ti të dytë. Dhe shënim. Qani tani ka topin, ka sëna të dhërit e kështa banaj, Zatriqi dhe ishte këtë një kazin. Pasim i shtetë, dhe të Zatriqi dhe si dike të të gabim në hapa. Këse së paku kështu ka vëtuar referi Buka i këli thotë që ishte në gabim në hapa. Të vazhdojmë, përshojmë se pragët në selë ku ishte një mbërhyri e kale i ushme e brend Zatriqi. Lejtar i cili duajti të shumë të lukohet me këtë ndeshtë. Cool! A dojnë një të luar ato. Ishte këtë një nga topi Zatriqi dhe nisët kurëshëm drejt kushit këndërtar ka vetë pa sukses. O, ndëri si janë të shkëta, të në bojnë pa unë, e lindja si të amë. Tre sekundë.
Forciamo un attimo. Tres de por ten, nice. Mira la pot cop, pop. Dos y pot. Thank you.
Drugi pik! Jo, da se to. Jo, vuri, ajudi, vuri, Este non, questo è il